Ministria e Ukrainës dhe separatistët pro-rusë në lindjen e Ukrainës kanë akuzuar njëri tjetrin se kanë bombarduar zonat banuara në rajonin e Donjeckut. Rebelët thanë se bombardimet në qarkun qendror të qytetit, që pra arriti se armbushimit në muajin shkurt, kanë vrarë një civil, kanë shkatruar ndërtesa dhe kanë krijuar disa vatra zjarri. Zëdhënësi i ushtrisë ukrainase Seri Galushko ka thënë se ushtria ka përgjuar një bisedë në mes të rebelëve, në cilën thuhet se ato po planifikonin të bombardonin Donjeckun. Komandanti i rebelëve Eduard Basurini ka hedhur poshtë këto pretendime. Kevi gjithashtu ka thënë se një policë është vrarë dhe 7 të tjerë janë plagosur nga sulmet e separatistëve në 24 orë të fundit. Në një zhvillim të ndarë, rebelët thonë se kanë tërhequr armët të rënda nga zonat e konfliktit, duke respektuar kështu marrëveshjen me Organizatën për Bashkëpunim dhe Sigurinë në Europë të arritur në Minsk të Bielorusisë. Më shumë se 6500 njerëz janë vrarë në total në konfliktin në lindjet e Ukrainës që nga prilli vitit kaluar.